Prej disa ditësh në faqen e tij zyrtare, deputeti Rilindës Ilir Beqja po promovon pamje, menu, mjedis e sheikësh e ambiente relaksi nga lokali lukzos me emrin Gzona, që gruaja e tij ka hapur brenda Kalasë Tiranës, 100 metër larg parlamentit e ministrisë së brendshme. Sipas atyre që menaxhojnë lokalin si siguri e etik, thuhet se kostoja e krejt punimeve dhe arredimit të lokalit Gzona ka shkuar në shifrën 1.4 milion euro, ndaj dhe si me shaka, Ilir Beqja i quan strofulla e milionerve. Lokalit i është vënë emri Gzona në kuptimin e kënaqësisë që gruaja e Ilir Beqjes është tepër e gëzuar, nga që me kursimet e pagës dhe dietave të burrit ministër e deputet, arriti të ndërtojë një lokal kështjell luksi brenda Kalasë së Tiranës. Lokali ka filluar aktivitetin e shërbimit me kapacitet të plot, por ende nuk ka filluar të paguaj detyrimet tatimore, pasi babloku i ka dhënë urdhër drejtores së tatimeve Delina Ibrahimaj që deri në zgjedhjet 2021 mos ta tatoj, sepse duhet mbajtur në testim për fluksin e frekuentimit dhe klasin e frekuentuesve. Por edhe sikur të mos i thoshte babloku, kryetatimoria Delina Ibrahimi nuk do ta fuste në listën e tatimeve, pasi mamaja e saj Teuta Ibrahimi dhe Adriana Beqaj janë ortake në një OFL e dy biznese shëndetësore, ndërsa ministrja e tatimeve është kliente në fundjavë tek lokali Gzona. Kujtojmë se ky lokal nuk është biznesi vetëm që Ilir Beqja ndërton me qindarkat që nxjerr nga PPP-t, e regjistron me emrin e gruas, por ka edhe dy biznese të regjistruar në QKB e tatime me një numër nipti të përbashkët. Ka biznesin prodhim, tregtim, konsum ushqimor me emrin Albanian Food and Hospitality Lab, në pronësi 50% Adriana Beqja e 50% Arti Malaj, me administrator Elis Makaj, në përbërje të të cilit janë tre njësi distributore, bar, kafe, restorant. Ka edhe biznesin me emrin Albania Ionian Coast Olive, por në datën 13 qershor 2019, i është ndryshuar emrin në Aicho SHPK, në pronësi 55% Adriana Beqaj e 25% të Kristi Sinani, familjari urtaku të firmës Intec Plus që Ilir Beqja ka bërë si kur i ka shitur aksionet, pasi u bë deputet e minister. Kaq për sot. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.